Sportili dhe Agjensisë së Kadastrës do të jenë të hapura dhe gjatë fundjavës. Drejtori Agjensisë së Kadastrës në Durrës shprehet se kjo masë është për të ardhur në ndihmë migrantëve që vinë në Shqipëri me pushime. Kësaj kategorie është dhënë prioritet në lidhje me procedurat që duhet të kryejnë, ndërkohë që kanë mundësi që kundrejt pagesës të marrin edhe shërbimin fast track brenda 24 orëve. Për shkak po themi edhe të ardhjes e migrantëve që për hir të vërtetës në periudhën korrik gusht në rikthehen pranë vendlindjes, si pas një urdrit të drejtorit përgjithshëm, ne po merremi me prioritet me praktikat e vetë deklarimeve të viteve 2005-2006, që janë praktikat më të vjetra të vetë deklaruar. Rrisi sipas pulës është përpunimi në rrugë elektronike e certifikatave të pronësisë, që eliminon përfundimisht abuzimet. Nuk ka më certifikata për qytetarët, të cilat merren me shkrim dore, dhe nuk kanë qenë të aplikuara në sistem ose të gjurmuara në sistem, prej 2 muajsh e gjysëm në zyrën e Durrësit çdo aplikim që bëhet nga qytetarët pranë sporteleve tona kalon në përpunim kompjuterik. Shkrirja e tre institucioneve, hipotekës a Luizni dhe Agjensisë së Trajtimit të Pronave në Agjensinë Shtetërore të Kadastrës, ka rezultuar efikas dhe i ka çuar përpara centralizimin e problematikave të pronësive. Shërbimet e ofruara më herët nga këto tre institucione tashmë janë centralizuar dhe të gjitha problemet me pronën do të kalojnë përmes një administrate të vetme.